Rris, një lojtar i parametrave europian, luante Partizani, një motiv, ku ishte motivi? Kishte shumë arsye, do përmend atë që arsye familjare, kisha, do të thënë, nuk ka shumë që jam bërë baba dhe disha që, do të thënë, vitin e parë ta kaloj afër familjes. Kjo është një ndër arsyet kryesore pse jam këtu. Keni qenë larg kampionatit shqiptar, si u duk kjo ardhje tek Partizani, atmosfera? Po, Partizani dhe atmosfera shumë e mirë, më ardhin e trajnerit dhe të salitarve, dhe më të kemi për shumë mirë. Kemi objektiva tona dhe po punojmë shumë fort, do të thënë, që t'i realizojmë ato. Kur mendojmë se do ta shikojmë Grezën atë që kemi parë kohë më parë tek Shumë shpejt, Partizan, shumë shpejt. çka do thotë? Shumë shpejt. Greza trajneri kishte rezerva, ai mendoi se ju duhet punoni më shumë për të ardhur këtu, ku pyet kolegu. Që do thotë si pasysh? Po, kemi shumë për të punuar, kemi vetëm 12 ditë që kemi filluar, domethënë fazën përgatitore, na prit një punë e madhe, por rëndësishmërisht që jemi në drejtimin e duhur.